Prokuror Gjergjan kanë thirrur presidentin e vendit, Salome Zurabishvili, për të dëshmuar, pasi nisë një hetim ndaj dyshimeve mbi manipulime në zgjedhjet e 26 tetorit, të cilat i fitoi partia në pushtet, Ëndra Gjergjane. Presidenti Zurabishvili dhe opozita ngulin këmbë se ka pasur shkelje të mëdha në këto zgjedhje. Një ditë më parë presidenti amerikan Joe Biden shprehu shqetësimin e tij të thellë për regresin demokratik të Gjergjisë dhe bëri thirrje për hetim transparent ndaj dyshime për vjedhje votash. Partia gjithnjë më autoritare, Ëndra Gjergjane, shpalli fitore me pothuajse 54% të votave, duke nxitur mijëra njerëz të protestojnë kundër rezultatit zgjedhor, i cili sipas tyre u manipulua nga partia në pushtet përmes taktikave të stilit rus. Vëzhguesi ndërkombëtar të zgjedhjeve deklaruan se zgjedhjet u karakterizuan nga një fushë e pabarabartë, presion dhe tension. Ata gjithashtu njoftuan për raste të regjistruara të blerjes së votave, votimit të dyfisht, dhunës fizike dhe kërcënimit. Prokuroria e përgjithshme deklaroi se hetimi ka nisur, pasi Zurabishvili tha se zgjedhjet u shoqëruan me shkelje dhe refuzoi të pranonte rezultatin e tyre. Zurabishvili në konflikt me Ëndrën Gjergjane, por që ka pushtet të kufizuar sipas kushtetutës së Gjergjisë, i bëri thirrje perëndimit që të ushtrojë trysni ndaj Tbilisit për të mbajtur vendin në rrugën perëndimore. Vitet e fundit të Ëndra Gjergjane ka filluar ta largojë gradualisht vendin e Kaukazit nga perëndimi, pavarësisht se Gjergjia fitoi statusin e kandidatit për antarësim në BE në 10 orë 2023.